Me vlone, tani është më i kërkuar nga mediat shqiptare. Intervistat për të thuaj se janë bërë të përditshme, dërsa vëmendja për rritet gjithnjë e më shumë. Gjatë një interviste për privat, me vlone pranë një pyetje shumë serioze e rreth ledianës. Bëjni like videon dhe mos harroni të klikoni në butonin subscribe që të postoj sa më shumë video nga showbiz i shqiptar. Në intervistën e dhënë 60 sekundëshe për privej me Vlan Shava, nuk ishte si të shpëtonte, edhe një kurioziteti rrët Ledianës. Pyetja ishte si i përgjigjesh Ledianës, ndërsa me Vlani përgjigjet me një pjesë të shkurt, nga kënga për Ledianën. E bukur si kur zana...